Robt e modh i shkyva Louis Vuitton, 1600 euro. Si jam mësuar më kar me atë të shtrejta. E o Krist, shkuj pak në Instagram asaj, shkuj në Instagram, shivi aty të ka shkujt mo? Në orë 11 ka thonë dal. Jam aty, edhe 6 minuta. Një di dobë, bo karë, bo. Arë që kënaqë, arë. Sa kam vujtë të më të shqiptara. Kam vujtë shumë. Me prit do një bar, okej. Të pres, të pres aty thuj. Të pres aty thuj, o Kris. Aty ku të kam qu videon thuj. Kam shapillin. Lokal jam. Ah. Po mos më blen njëri me hy me këto më burr me këto sene. Yes. Kush më blen me hy me kostum disco, mu qa kar jam e thonë. Respekte. Po ja, qiva ja theva frigiferin vdek familja, ja bona frigiferin copa copa. Më plasi kari. Më plasi koka karit. Hajde çuna, like dhe share, like dhe share, gjithë bashkë. Share like, share like çuna, share like. Hajde çuna gjithë për 3000 veta. Sa të marr dashnorja. A të marr dashnorja çuna, gjithë bashkë. Robt e modët ja shifsha rob rrencit. Qoftë se më të rrejt ja shifsha rob rrencit. Më bje dashnoja robt e motrat. Du me pi kafe më rëbu, pa ka kafe një. Du me pi kafe. E, o amico. E, hale çuna, like edhe share. I prish atlet do ka 1600 euro. Qa karë, si si shita 500 euro. Më tha i, ai djali si ishte me mua i Kosovar, të kisha ble unë, tha 500 euro, po merr zër me të thonë, tha, merr marre. Me rëp shpije, se keni rren. Nesër ka muzikë shqiptare që thonë. Na kupton, do fusim stresin, na kupton, po do jetë DJ. Jo stresi i vërtet. Telefon ta marr kështu stresi, kurse muzikë do jetë aty me DJ. E ke parasysh? Hello. Hey baby. Ta nksha bëthën e vogël, ta nksha pjellin, bëj llap në bëthë dhe pi bëthën. Oj, kur! E, o bro. O amico. E. O patriot. E. I want one coffee, bro. One coffee. I want one coffee. Say this, give me here, I give money. One coffee, espresso. One espresso? Yes, please, thank you very much. Hajde çuna, share like, share like, sa të marrë dashnojë. A shë se ndrova kostumin, dje vesha njonin e ndrova sot. O Mikel, ku jetë bëj llap në byth, dhe pi bythën, shkatarroj ndjenjat. Qi o ka shkatarroj, o kam kar, o varikarist. A ta marrë dashnoja ka i mos gjymë, se do më shove të gjytë firmat e tjera. Prit. Halo çuna, s'vika era gojë, s'varikari. Halo çuna, like dhe share, like dhe share. Share. Share like, share like. Heci çuna, heci, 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 të marrë. Ja shif share për rezi. Long you here. Jam po me dashnor o shoku, me këshu me qa quhet e Argjentinse. A kupton, është kushërina e Leo Messit. Robt e motët e ka babë miliarder, ka thonë. E ka babë milionier, ka baba vetë biznes vetin. Me rëp shpije. Besa ti të... Besa, kushërina e Leo Messit. Heci çuna, share dhe like, share dhe like, like, share, like, share, share, like, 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 like. Okej, Chris. Si e ka, po, po pillnon e mram qëtu. O, sa kam kap, unë ka, shia motrë. Sa kam kap të puthë të bo, vari gaj, nuk ma në men, rob. Po qia rob për burë, pa qa veni diskutim jo. Jam pillar i keq, unë o shokun, po më afru tjeta mu i fus llapën unë. S'toleroj hiç, ro. Hajde çuna sa të arë, bëni pak share dhe like, share dhe like. O Chris, shkruj, how long, how long, how long you. Ho.